Mirëmbrëma të nderuar të shikues, sonte kam të ftuar kandidatin e PD-s, Zotin Aldo Gega, i cili tashmë do të thonim do të bëjmë një farë bilanci të punës 30 ditore të fushatës elektorale. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhe Zoti Gega. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjeta. Atëherë natyrshëm tashmë biseda jonë fokusohet pikërisht tek puna juaj që keni kryer tashmë për rreth 30 ditësh në fushatën elektorale këtu në Malësinë e Madhe. Kësisoj, po e themi edhe njëherë, tashmë kanë mbetur jo ditët, po themi edhe orët e fundit të kësaj fushate. Cili mund të jetë bilanci që ju e keni në këndë vështrimin tuaj të kësaj fushate elektorale, natyrisht në dobi të Partisë Demokratike? Atëherë, ne gjatë këtyre ditëve kemi shëtitur thuajse gjithë fushatat e Malësisë Madhe. Jemi takuar me grupe interesi, jemi takuar me tri, jemi takuar me pedagog, jemi takuar me mësues, jemi takuar me specialistë të fushave të ndryshme. Dhe kemi parë gjithë problematiken që ndodhet në territor. Realisht, përgjatë tyre ditve, problematikat kanë qenë jashtëzakonisht shumëta. Mua më vjen keq, sepse them të drejtën dhe radhën e kaluar, kam ardhur dhe kam thënë që unë për vete do më vinte zor të premtoja ujë dhe drita në vitin 2021, edhe nuk është se do bëj sërish atë gabim, nuk do e bëj atë gjë, sepse siç e kam thënë, edhe do të përsëris sa herë, kudo që të jem, premtime të tilla nuk janë dhe nuk duhet jenë si premtime elektorale. Ato janë punë e ditë përdiqme e një funksionari, e një zyrtari, qoftë lokal apo qëndror. Por fatkesisht, këto probleme janë të prekshme, thuajse në gjitha fshatat ku kemi shkuar. Pra, diku ose ka probleme me dritat, ose ka probleme me ujin, ose ka probleme me rrugët. Ndoshta njëra nga ato mund të jetë sistemuar, por gjithmonë, për shembull, unë kam qenë në Vermosh, rruga është shtruar, kam qenë mbi 2 ose 3 herë gjatë saj periudhe, rruga është shtruar, ka probleme me energjinë elektrike, probleme të jashtëzakonshme. Disa investime janë bërë ca investime edhe rehabilitime të fasadave në qendrën e Vermoshit për shembull, por ama ka 2 ose 3 ura të pa sistemuara, edhe të pa ndërtuara, cilët banorët i kanë të domosdoshme. Dhe më shumë se gjysma e fshatit të Vermoshit për shembull është pa rrugë, pa asfaltim, ndërkohë që janë shpenzuar para le të themi fasadat e atyre godinave. Gjë që a duhet bërë, pa tjetër që duhet bërë, por mendoj që një qeveri e përgjegjshme, mendoj që një administrator i përgjegjshëm lokal duhet kujdeset fillimisht për problemet e qëndësishme të qytetarëve. Ajo çfarë doja të thoja dhe ta përmblidhja edhe përgjigjen e pyetjes suaj është që problematikat janë shumë të mëdha, nuk janë të lehta, nuk zgjidhen brenda një periudhe kohore, por kam menduar dhe kam vendosur edhe një lloj plani prioritetesh në mendjen time se ku do lëboj dhe do bëj maksimumin tim për zgjidhjen e këtyre problematikave. Ndërkohë që u ceket pikërisht fakti që tashmë po themi është bërë modës prej 30 vitesh në çdo fushatë elektorale, qoftë qendrore, qoftë lokale, banorët e fshatit apo pse jo lagjën e për qytete kërkojnë rrugë të asfaltuara, kërkojnë ujë të pishëm, kërkojnë nuk po themi elektrifikim, por përmirësimin e rrjetit të përmirësim, se elektrifikimi është, por problemi është se shpesh herë shkputen, për shembull në disa fshatra me javë të tëra pa drita ose me orë të tëra gjatë ditës. Pikërisht në këtë realitet, ju e keni vërejtur se këtë fshatin Vermosh, fshatin piktoresk, ku natyrisht të gjithë e admirojmë veçanërisht në periudhën e verës, por prej 30 vitesh ende kjo zonë vuan mungesën e furnizimit real me energji elektrike. Pikisht në këtë kontekst, ju keni hasur dhe problematika dhe shqetësimet të banorëve, krasi shqetësimit tjetër që kanë këta banorët të cilët tashmë unë e di edhe në rolin e gazetarit që kërkojnë pikisht ndërtimin e atyre urave të telit për të lidhur fshatat dhe lagjet me njëra tjetrin. Pikisht në këtë kontekst, sa u ndihet, po them, përgjegjshëm ose thënë ndryshe, sa vut përballë përgjegjësi se pikisht të roli i kandidatit ne e kemi cekur edhe herë tjera nuk është pikisht për të ndërtuar as ura dhe as për të ndërtuar kabina elektrike. Pra, ishte një pozicion vërtet i vështirë ju i për të premtuar apo jo? Është një pozicion shumë i vështirë realisht. E kam thënë edhe këtu biles edhe më përpara, detyra një ligjvënësi është pikërisht të bëjë ligje. Dhe ligje që janë funksion të elektoratit të tij, të përmirësoj jetën e tij. Por ne e dimë mjaft mirë që në Shqipëri një deputet mund të lobojë për të sjellur investime nga qeveria qendrore dhe jo vetëm, nga grantet huaja, nga Bashkimi Evropian dhe nga të gjitha shoqatat e huaja të cilat mund të kenë interes për të investuar. Kështu që në këtë aspekt, fatkesisht për shkak këtyre problematikave duhet menduar edhe duhet bërë maksimumi brenda
mundësive të një kandidati ose të një deputeti që të lëboj për të zgjidhur këtë problematika. Unë në asnjë moment nuk e kam thënë atyre banorve që unë do ju bëj këtë rrugë, sepse nuk e bën dot. Unë do ju ndërtoj këtë kabinë elektrike, sepse nuk e bën dot. Atëherë çfarë kam bërë? Kam thënë që në çfarë lloj kapaciteti që të jem, unë këtë probleme do i ngrej maksimalisht në çdo lloj tavoline, në çdo lloj aule universitare që të jem, sepse unë jap mësim në disa degë të ndryshme të inxhinierisë ndërtimit ku unë mund të bëhem pjesë e këtyre projekteve, pjesë e këtyre angazhimeve të cilat mund të jenë nga Tirana, për shkak të punës dhe profesionit që kam, nëse nuk zgjidhem si deputet, por nëse zgjidhem do ngulmoj jashtëzakonisht shumë në sallën e parlamentit për të ngritur si problematika. Kaç është detyra e një deputeti, pastaj në bashkëpunim nesër pas nesër edhe me një kryetar bashkie mund të realizohen të gjitha këto gjëra, domethënë, por jo në kuadrin e një deputeti, pasi deputeti ka angazhime të tjera më të rëndësishme mendoj unë në përmirësimin e jetës së qytetarit. Atë sa mendoni që ju kanë kuptuar realisht qytetarët, sepse ata në përditshmërinë e tyre kanë pritur dhe kanë patur premtime nga kandidatët e tjerë se do të ndërtojnë rrugat, urat. Pra, donë, sa do ndikojnë tek pikrisht tek besimi që do të kenë ata me 25 prill tek ju pikrisht sepse nuk ju ke bërë këto premtime? Unë mendoj që këto premtime ka 30 vite që bëhen, edhe që fatkeqësisht akoma disa kandidat po i bëjnë. Njerëzit janë lodhur me këto premtime. Njerëzit duan punë. Unë si Aldo preferoj që të më flasi puna për para fjalëve. Dhe unë ju kam thënë, sot për sot, unë nuk ju them asgjë që për shembull do bëj këtë ose do bëj atë. Unë vetëm ju them këtë gjë. Ju jam mirënjohës gjithë se cilit për jush, për votën që do më japi, dhe do bëj maksimumin tim në çfarë do të kapaciteti dhe kam bindje që edhe sikur të mos zgjidhem deputet, pavarësisht se në bazë të pritshmërisë që kam tek njerëzit, unë realisht besoj që në një të ardhme shumë të afërt mund të jem edhe deputet i Parlamentit Shqiptar, por ama në çfarë do të kapaciteti qoftë, edhe si pedagog në universitet. Unë jam në Universitetin Bujqësor, unë jam në Universitetin Politeknik, jam në aulat e atyre universiteteve dhe mund të bëj shumë punë për banorët e Malësisë Madhe. Për malësorët e mi mund të bëj një punë të jashtëzakonshme për të thithur këto lloj investimesh, për të lobuar në vendin e duhur, në kohën e duhur. Dhe këtë ju kam thënë. Unë ju kam thënë, nga Aldoja keni premtimin që do bëj maksimumin tim. Por jo se brenda një afati të caktuar kohor, pasi kemi patur raste, brenda një afati të caktuar kohor do keni këtë urë për shembull, do keni këtë ndërtesë apo këtë godinë apo këtë rrugë, sepse nuk e bën dot. Ne e dimë aftë mirë, kanë ardhur këtu sa të doni kandidat, të cilët edhe pasi kanë marrë detyrën, janë detyruar të vinë pas 4 vitesh, edhe thonë të kërkojnë ndjes, se kanë bërë, se s'kan patur këtë ose atë. Realisht nuk do duhet ta kishe premtuar që në fillim. Së pari nuk do duhet ta kishe premtuar dhe pastaj do duhet kishe dhënë një premtim tjetër, një mënyrë tjetër angazhimi ndaj qytetarëve dhe ky zhgënjimi i qytetarëve përgjatë këtyre viteve tek politika në tërësi realisht ka bërë që unë kur të flas me to të më kuptojnë mirë në atë se çfarë ju them. Qytetarët në përgjithësi kanë nevojë për një politikan i cili i dëgjon, i kupton hallet dhe shqetësimet e tyre dhe unë besoj që gjatë kohës që kam biseduar me to, e kam ndjerë se unë i kam kuptuar për hallet e tyre dhe për problemet e tyre, i kam ndjerë ato hallet dhe ato probleme, dhe e kam kuptuar se unë do bëj maksimumin tim për të ndihmuar në ato hallet dhe ato probleme që ato kanë. Në kapacitetet që do jenë. Po, atë nërkohë që ne thamë dhe me përparën që dashme fushata ju dha dhe një farë përvojë, në 30 ditë që në fundit të takoni me qytetarët, ndiqni, i shikoni, i prekni me dorë dhe hadhe dhe problemet e tyre. Një jetën kohë ju keni parë, naturisht, edhe në kraun të ujtjas, kolegun të ujtëzotin Likaj, po kështu keni parë në rëmedjave edhe kandidatet tjerë rivalt të Partisë Socialiste apo edhe të partive tjera, të cilët shkojnë, takojnë me qytetarët, bëjnë premtim të kësaj natyre që ne e citum. Veshëm sa që ju e ceket, pra këti ndryshimi që ju përmendet që ju nuk keni premtuar rrugë dhe ura, kush mund të ishte në përcetimin tuj ndryshimi i kësaj fushate në mes PD-s dhe PS-s tek qytetarët? Së pari ndryshimi midis PD-s dhe PS-s është që PD-ja vjen me një ekip dhe jo me një person. PS-ja ka thuajse
20 vite, e cila ofron vetëm një person si kandidat. Ndërkohë, ne ka disa kohë, e kam thënë dhe këtu dhe më përpara, Partia Demokratike ka disa kapacitete, biles edhe gjenë takimin që kemi zhvilluar me të rinjt, kemi patur pedagog të fushave të ndryshme që kanë folur për para të rinjve, pra ndryshimi thelbësor është që Partia Demokratike i ka integruar të rinjt në funksionet më të larta drejtuese të degës e Partisë Demokratike. Ndërkohë këtë gjë, unë nuk e kam parë tek pala kundërshtare, nuk e kam parë askund, nuk e kam ndjerë, edhe kjo është diçka shumë e rëndësishme për t'u theksuar, sepse e mendoj edhe e besoj që shpesh herë, në shumicën e rasteve, thuaj se përgjatë tyre gjithë 30 viteve, të rinjt janë përdorë si një makiazh i takimeve elektorale. Këtë radhë, tek Partia Demokratike, kjo gjë nuk po ndodh. Të rinjt e Maldësisë Madhe, dhe ato të degës së Partisë Demokratike, janë të angazhuar maksimalisht në fushat dhe nuk janë më të rinjt që shkojnë pas kandidatit, por janë të rinjt që shkojnë krah për krah me kandidatin. Kjo besoj tregon shumë për frymën e re në cilën Partia Demokratike ka menduar të sjelli në Maldësisë Madhe. Unë shpresoj dhe besoj shumë që të gjithë bashku do mbështesin të frymë, pasi nuk është e mirë vetëm për të djathët, por është e mirë edhe për të majtët. Unë përgjatë të tyre dy ditëve, kam zhvilluar takime në qytetin e Koplikut, dhe gjithashtu edhe në Bajs, dhe kam parë një dëshirë të jashtëzakonshme dhe një habi edhe të njerëzve, se si ka mundësi që një djalë i ri vjen dhe kërkon votën. Nuk janë mësuar realisht. Nuk kemi parë në politikë, nuk kemi parë përgjatë të tyre 30 viteve një djalë të ri të formuar i cili vjen dhe mundohet që t'i shpjegoj njerëzve një program real, ekonomik, së pari, social, edhe shëndetësor, pra në gjitha aspektet, edhe t'ju kërkoj votën për Partinë Demokratike. Janë mësuar me këto premtimet e përgjithshme. Unë mendoj që premtimi kryesor të cilin e kemi shpalosur dhe më përpara i Partisë Demokratike, është rikthimi i fokusit tek ekonomia familjare. E kam thënë edhe këtu, e kemi thënë edhe gjatë prezantimit tim si kandidat në emisionin e kaluar, sepse gjëja më rëndësishme, ajo që fari mungon se cilit prej nesh, sot për sot është ekonomia e mirë edhe një stabilitet ekonomik në familje tona. Kështu që në këta aspekt, unë mendoj që ndryshimi është goxha i qartë midis kampit të majt dhe kampit të djathtë. Dhe gjithashtu, vlerësimi që i është bërë të rinjve tek Partia Demokratike, sepse shpesh herë thuhet që është vlerësuar me numrin 3 Partia Demokratike, në me numrin 3 kandidati Maldësisë Madhe në listën e Qarkut Shkodër, por mos harrojmë se është vlerësuar gjithashtu brenda 10-shës me dy kandidat edhe me një pedagog të ri i cili është me numrin 10. Pra vlerësimi ka qenë i shumë anshëm nga kryetari i Partisë Demokratike për degën e Maldësisë Madhe, por kryesisht për të rinjt e Maldësisë Madhe. Kështu që në këtë aspekt besoj është e dalueshme dallimi midis dy kampeve politike. Në fakt do të fushat për qytetarët ka shërbyer edhe për një farë informacioni që realisht edhe unë që të paktën jam gazetar dhe nuk e kam ditë me kaq shifra që Maldësia Madhe pas ka kaq djem të rinë dhe të gjithë pedagog. Pra duket edhe kjo ka qenë një risi ose thënë ndryshe një informacion vërtet i vleshëm. Dhe kur themi vleshëm i dobishëm, pse jo për të ardhmen e afërt për në rolin e tuaj në qeverisjen e vendit dhe pikërisht vërtet kjo do të quhet një dobi nga Partia Demokratike. Pa tjetër, unë besoj, ndoshta do marrë edhe kritika për këtë që do them, por të rinjt janë munduar t'i mbajnë larg politikës. Arsyeja dihet sepse. Tani ka ardhur koha që ta ndryshojmë këtë gjë. Ne të rinjt duhet jemi vagoni kryesor ose lokomotiva e politikës, sidomos në Maldësitë Madhe. Ne duhet jemi ato që drejtojmë politikën në Maldësitë Madhe, pasi ne jemi ato që na prek më shumë se askënd e ardhmja e afërt. Po qëse ne nuk përmirësojmë jetën tonë, po qëse ne nuk përmirësojmë ekonominë e familjeve tona, po qëse nuk stabilizojmë gjitha problemet me shëndetësinë, me arsimin, me infrastrukturën, për ne pastaj bëhet shumë e vështirë për të jetuar në këtë vend. Besoj, nuk ja vlen përsëritemi sërish, por thonë se sa përqind kanë emigruar,
Por ama për ne është e rëndësishme që këto që ndodhen tashmë, të cilët kanë krijuar një karrierë, kanë krijuar jetën në Shqipëri, jo vetëm që të mos i lejmë që të ikin, por të angazhojmë maksimalisht në pozicionet më të larta drejtuese, pasi siç e thatë edhe ju, Malësia e Madhe ka resurse të jashtëzakonshme njerëzore, ka burime të jashtëzakonshme, të cilat mund të jenë bazë e fortë e një të nesërme të sigurt, jo vetëm në Malësi të Madhe, por këto kapacitete që ne kemi, ti përdorim në sensin e mirë të fjalës, jo vetëm në Malësi të Madhe, në Shkodër, por edhe në Tiranë. Si e si dhe vetëm e vetëm që t'i japim një zhvillim sa më të madh vendit ton, Malësisë ton. Ka shumë të tjerë të cilët ne akoma nuk i njohim, unë përgjatë kësaj kohe kam njohur shumë djemë vajza të reja malësore të cilët janë të formuar në profesionet e tyre, besoj që nuk kam njohur asë 1/10 atyre që duhet të njohë, për shkak se edhe koha është shumë e shkurtër, por Malësia e Madhe ka kapacitetet e jashtëzakonshme në burime njerëzore, në njerëz të përgatitur, në njerëz të cilët premtojnë shumë për të ardhmen. Dhe unë sot dua të bëhem zëri tyre, unë sot dua t'ju them që do jem në krahun tuaj për ta zhvilluar jo vetëm Malësinë e Madhe, por për të qenë në qendër të zhvillimit politik dhe ekonomik në Shkodër edhe në Tiranë. Kjo është shumë e rëndësishme për ne, pasi kjo është e vetmja mënyrë se si ne mund të punojmë për një të ardhme më të mirë. Pra ju doni thoni që tashmë PD-ja ka marrë një nisëm që të mos ketë të ri që thjesht mbajnë flamurit e partisë kur duhen për fushatë, por të mbajnë vërtet flamurin e të ardhmes së Malësisë së Madhe dhe Shkodrës më gjerë, apo jo? Patjetër. Ky është synimi kryesor, këtë ka dashur të tregoj Partia Demokratike me listën e saj dhe shpresoj shumë që këtë të tregojmë edhe ne të gjithë qytetarët me votën tonë një 25 prill. Mirë, do të thosh diçka rreth takimit që patet dje pikërisht me tri, sepse vërtet ishte një takim mjaft entuziast. Nuk them për shifrat, sa mund të ishin tri apo treja, por nësi kishte që ishte një takim entuziast dhe me gjitha u lënçuan pikërisht edhe këta pedagogët, edhe këta djemë të ri apo vajzëra të mirë informuara dhe të mirë shkolluara kudo në vendin tonë. Atëherë pikërisht në këtë kontekst ishte si thosh një farë instalimi drejt politikës së tyre trive. Patjetër. Patjetër që po. Kjo ishte një lloj takimi na shërbeu gjithve edhe për t'u prezantuar me njëri tjetrin, për t'u njohur me njëri tjetrin. Unë përgjatë kësaj periudhe çdo kund ku kam shkuar jam prezantuar së pari, pasi pavarësisht se njerëzit mund të kenë parë një herë ose dy herë në rrjetet sociale apo në televizion momentin që është kontakti drejt për drejt është më ndryshe dhe ne aty gjithë u takuam me njëri tjetrin, biseduam kryesisht për problematikat që ne kemi hasur dhe hasim. Por gjithashtu u lançua edhe një frymë e re, një frymë e cila përpara se sa të jetë thjesht dhe vetëm në pamje dhe në dukje është përmbajtësore, ku ne si fokus kryesor do kemi angazhimin e këtyre të rinjve në vendimarrje. Ky është fokusi, ka qenë fokusi im, pasi është e vetmja mënyrë e përsërisë edhe e ripërsërisë. Është e vetmja mënyrë se si ne mund të mbajmë të rinjtë që të jetojnë me dëshirën e tyre në vendin e tyre. Për ndryshe, nëse një njeri nuk ndihet i pyetur, nëse një njeri nuk ndihet i vlerësuar nga shoqëria në përgjithësi, ai patjetër pastaj që do të gjejë vetëm një zgjidhje dhe zgjidhja e tij do të jetë tiki. Ndërkohë që gjatë kësaj fushate natyrisht, por edhe tashmë, po themi sërish në fund të këtyre ditëve para datës 25 prill, sa mendoni që qytetarët ose thënë ndryshe votuesit janë të qartë se si duhet votuar, sepse tashmë ka një farë ngatrese, veçanërisht kur bëhet fjalë për kandidatët me numra, është disi e vështirë apo jo? Ja. Dhe apo punonin këtë drejtim pikërisht për të qetësuar elektoratin për të votuar aty ku ata donë, por në mënyrë e duhur? Ne po bëjmë punën tonë maksimale në këtë aspekt, patjetër që sistemi i ri elektoral ka fshirë ato listë fituese, listë jo fituese, përse gjithë se cili kandidat ka hapsiren dhe mundësin për të kaluar dhe për të përfaqësuar në parlament. Edhe shpjegimi i mënyrës së votimit ka ato problematikat e veta. Por gjithë se cili kandidat, si që kam parë, e ka bërë punën e ti, mendoj që njerëzit janë goxhatë ndërgjësuar për mënyrën se si votohet, a ka sërish njerëz që e kanë e shojnë me shqetësim pa tjetër, por unë si kandidat kryesisht synoj që ne të bëjmë ndryshimin. Dhe ndryshimi vjen së pari duke votuar për Partinë Demokratike.
Së dyti, ndryshimi vjen duke votuar për të rinjtë. Por nëse një person e ka të vështirë, le themi, për mënyrën e votimit, synimi im është, edhe mesazhi im është që t'i them që të votoj Partinë Demokratike dhe numrin 9. Pasi të votoj Partinë Demokratike dhe numrin 9, për këdo që ka mundësi, pas numrin 9, në rreshtin e Partisë Demokratike, të votoj në kuadratin numër 10, pasi aty jam unë si kandidat, është numri 10 dhe Aldo Gega. Por, synimi jonë kryesor është ndryshimi. Fokusi jonë kryesor është numri 9 dhe vota për numri 9. 30 vite më parë një shqiptare, terroristën e madhe, duam Shqipërinë si gjithë Europa. Natyrisht, ju njëri dhe asa këni të gjuar, mendoni se, po se thënë nërgjë, sa përqin mund t'jenë realizur ka ndër e asaj kohë të rinjë shqiptare? Nga ana e jetës përdiqme dhe atyre që na ofrohet, besoj që jemi gogja largë. Pasi ne mund t'jemi pranë me Europën si pozicion geografik, por nga mënyra se si qeverisemi dhe nga mënyra se si bëhet jeta sociale, jemi akoma shumë largë. Kur janë bërë këto thirrje, unë nuk kam pas lindur akoma, edhe realisht më vjen keq që akoma ne i kemi këto thirrje, i kam bërë dhe unë këto thirrje kur kemi qenë për protesta, edhe është për të ardhur keq që ne akoma vazhdojmë me thirrjen e duam Shqipërinë si gjithë Europa, pasi Shqipëria do duhej të ishte si gjithë Europa. Dhe përgjatë këtyre 8 viteve, besoj kemi parë një qeveri e cila në asnjë moment nuk e ka pasur si fokus kryesor integrimin në Bashkimin Evropian. Në çfarë do të momenti, sa herë që ne kemi qenë duke bërë një hap për zhvillim, për antarësimin në Bashkimin Evropian, na ka dalë një problematik, na ka dalë një zëng, na ka dalë një fajtor për ta fajsuar pastaj dhe për t'i thënë që ti nuk po më lë që të hynë Bashkimin Evropian, gjithmonë ka dalë një arsye. Ndërkohë ne kemi ecur me hapa jo të ngadalt, por besoj që nuk kemi bërë asnjë lloj hapi. Në vitin 2013 ne lam patjetër Demokratike dhe qeverisja djathtë e la duke marrë statusin e vendit kandidat, dhe ne deri tani e kemi marrë vetëm statusin kandidat i cili ishte thuajse gati. Ne kishim vetëm të fillonin bisedimet me Bashkimin Evropian, negociatat, dhe ato akoma nuk kanë filluar. Por imagjinoni, pas gjithë këtyre viteve, ne nuk kemi bërë asnjë hap. Ne do duhet kishim bërë shumë hapa, do duhet na kishin ardhur shumë fonde nga Bashkimi Evropian për bujqësinë, për blegtorinë dhe për gjithë sektorët e ekonomisë, por çështja më kryesorja do duhet të ishim më para në antarësimin e Bashkimit Evropian në mënyrë që nesër pas nesër, edhe nëse një i ri shqiptar dëshiron të emigrojë, të shkojë dhe të punojë me numër pune si çdo i ri tjetër evropian. Ky është synimi jon kryesor. Dallimi është i qartë. Në vitin 2011 ne kemi liberalizuar vizat. Dikush mund të thotë që ishte një proces që s'kishte nga të shkonte. Po këto 8 vite. Kanë kaluar 8 vite, 2013-2021. Normalisht do duhet kishte ecur si proces. Pavarësisht gjitha problematikave. Por nuk ka ecur. Në përgjithësi, tashmë dihet që pengesa për integrimin në Bashkimin Evropian më së shumti janë po themi dy. Korrupsioni dhe reforma drejtësi për cilat trompetohen, betohen, përbetohen të gjithë politikanët majtas dhe djathas. Sa po themi, e jepni garancinë ju si njëri, janë angazhuar tashmë në politikë dhe në politikën e Partisë Demokratike, që të dy pengesa do kalohen në një qeverisin e Zotit Basha? Tani, unë e kuptoj që çdo qeverisje do ketë ato problematikat e veta, dhe nuk mund të them sot që qeverisja e Partisë Demokratike do jetë një qeverisje e cila nuk do ketë asnjë problematikë. Përkundrazi, sa të kemi njerëz në politikë, sa të kemi njerëz në çfarëdo lloj kapaciteti, le të themi, gjithmonë do ketë problematika, pasi është e tillë natyra njerëzore. Por ama Partia Demokratike, zyrtarët e Partisë Demokratike, qeverisja e Partisë Demokratike e ka treguar që e do antarësimin në Bashkimin Evropian dhe te kalimin e gjitha këtyre problemeve. E ka treguar me vepra. Janë 3-4 arritje të arritura nga vitet 2005 dhe në 2013, të cilat ka ndryshuar realisht jetën tonë. Dhe ne mund të themi mjaft qartë, çfarë arritje kemi patur gjatë këtyre viteve që të ndryshoj
jetën, thuajse asnjë arritje në lidhje me ndarësimin bashkimin evropian. Kështu që në këtë aspekt mendoj dhe besoj që dëshira ekziston dhe ku ekziston dëshira do gjendet edhe mundësia. A do ketë problematika, patjetër që do ketë, por besoj që gjitha këto do minimizohen, pasi do nga qeverisja e Partisë Demokratike do krijohet edhe një agjenci kundër korrupsionit, e cila do ndihmojë gjitha strukturat e drejtësisë që ta minimizojë korrupsionin. Ne dimë më shumë korrupsioni do ekzistojë. Nuk do hiqet asnjëherë sepse është thuajse pamundur që të hiqet, por ama të ulet në nivele minimale. Ky është synimi jon kryesor, dhe unë besoj që këtë do arrijmë. Në momentin që kjo gjë do arrihet, pastaj ne do jemi më pranë Bashkimit Evropian në gjitha aspektet e nevojshme ekonomike, sociale dhe juridike. Po, ndërkohë kthehemi në mërzinë e madhe. Natyrisht, mërzia e madhe ka një orientim zhvillimi, që tashmë ajo nuk po themi strategjik, por në fund fundit është natyror. Është një tregë bujqësore. E citoj sërish. Gjithë vite, ndoshta vëmendja ka qenë minimale ndaj bujqësisë në mërzinë e madhe. Kur them minimale, nuk them thjesht në përgatitjen e kuadrit, sepse të paktën më dalë tek profesioni juaj në Universitetin Bujqësor të Tiranës, kur sot ndoshta gjendën vështirë edhe agronomët për të patur pranë fermave bujqësore. Por megjithëse si mendoni, pikërisht janë radhë parë të kuadrit, sepse në fund fermerët duan të kenë një specialist. Jo thjesht të mësojnë, po të orientojnë se cila bim, cila kultura duhet mbjellë në X parcelë apo të kësaj natyre. Pra si mendoni këtë zhvillim bujqësisë, mërzinë e madhe, një zhvillim bujqësie jo spontan, por vërtet të orientuar mbi baza shkencore dhe natyrisht për të dhënë impuls pozitiv jetës mërzinë e madhe. Pikërisht. Gjatë 2 ditëve dhe në takimet që kam patur edhe me banorët, problematikat lidhje me bujqësinë kanë qenë fillimisht me subvencionimet, që është problemi kryesor, dhe që Partia Demokratike në programin e saj ka dhënë një zë kryesor subvencionimeve dhe ka thënë që do hidhen 100 milion euro në vit për të subvencionuar prodhimet bujqësore. Kështu që në këtë aspekt është një fokus kryesor dhe është diçka shumë e rëndësishme e cila do i ofrohet edhe fermerëve të malësisë madhe. Dhe ajo që është më kryesore është heqja e fashësh, pra secili fermer pavarësisht ngastrës që ka ai, secili do marri sasin që e meriton, do më thënë që i duhet për subvencionimin e këtyre produkteve bujqësore. Përveç kësaj, Partia Demokratike në programin e saj ka si synim krijimin e agjencisë së promovimit të eksporteve shqiptare. Është një agjenci e domosdoshme, mendoj unë, pasi do ketë në brëndësi të saj ekspert të cilët do t'i ndihmojnë fermerët e malësisë madhe. Kjo agjenci do jetë e shtrirë në të gjithë qarqet, edhe në gjithë bashkitë, dhe me anë të kësaj agjencie ne do i ndihmojmë fermerët shqiptar që të prodhojnë dhe që të mbjellin produktet të cilat mund të eksportohen dhe të mos kenë probleme me shitjen e këtyre produkteve. Mendoj që është shumë e rëndësishme të vendoset theksi dhe fokusi në këtë pikë, pasi ne gjithë e dimë që problemi kryesor i një fermeri nuk është puna, ai e bën punën. Ai e bën produktin. Problemi kryesor i tij është tregu. Dhe kjo agjenci do ta ndihmojë fermerin që të gjej treg. Është një agjenci shumë e rëndësishme e cila mendoj që do japi një zgjidhje. A do i zgjidhë gjitha problemet? Patjetër që jo, pasi kjo agjenci do krijohet pas ardhjes së Partisë Demokratike në pushtet, do doj pak kohë të konsolidohet, pasi, si që thata dhe ju, ka dhe një munges të jashtë zakonshme në agronom, dhe radhës kaluar, unë i kam bërë thirje të gjithë malësorve që të qojnë fëmijet e tyre për të studiuar tek Universiteti Bujqësor, në degët e Universiteti Bujqësor, pasi mendoj që ma në të kësaj mënyrë, pastaj ato mund të thithin vetë edhe grantet të ndryshme nga Bashkimi Evropian, biles-biles pa patur edhe nevoj që të merren edhe me strukturat e shtetit shqiptar, pra mjafton që të kenë një mbështetje të vogël dhe marrë nga shoqata të ndryshme financime të ndryshme për prodhimet e tyre bujqësore dhe i ndihmon jashtëzakonisht shumë. Kështu që në këtë aspekt, kombinimi këtyre dy problematikeve, pra krijimi i kësaj agjencie të promovimit të eksporteve shqiptare dhe qasja ndaj studimit në Universitetin Bujqësor, do krijoj një klim tjetër në zhvillimin bujqësor në malësitë madhe.
Gjithashtu edhe diçka të vogël tek nga që unë për vete jam në në fushën e infrastrukturës bujqësore, pra ujitje kullimit edhe tubisjes kanalizime, sa i përket ujitje kullimit do investohen rreth 50 milion euro. Në 50 milion euro në vit, edhe mendohet që për një periudhë të shkurtër kohore ne do arrim që ta zgjidhim si problematik edhe pjesën e ujitjes dhe kullimit në malësit madhe, ku ka shumë probleme me kullimin për shembull, edhe me ujitjen, pasi nuk funksionojnë si duhet kanale. Janë bërë edhe ca investime, mund të themi sikur janë bërë, por realisht ato janë shumë të cunguara, pasi nëse kemi një skem ujitëse dhe ti e bën punën në fund ose në mes dhe nuk e bën si një tër, pastaj ajo s'ka si të funksionojë. Është jashtë funksionit, po thjesht harxhohen ca para edhe fermeri nuk e merr shërbimin. Është shumë e rëndësishme që të punohet që këto investime që të bëhen të kenë një eficiencë. Dhe nëse do bëhet një investim të bëhet i plot dhe të vihet i plot në funksion, dhe të mos bëhet i parcelizuar, sepse pastaj në momentin që bëhet i parcelizuar, ai nuk e jep eficiencën e tij si investim. Pra, investohen ku diun 40-50 milion lek të reja ose 400-500 milion lek dhe pastaj cili është shërbimi që marrin qytetarët? Thjesht është një firmë ndërtimi e cila merr tenderin, merr përfitimet e saj. Dhe qytetarët dhe fermerët nuk kanë asnjë përfitim, fatkeqësisht. Kështu që prandaj doja që të fokusohesha në këtë aspekt. Dhe unë do bëj maksimumin tim, edhe nga Universiteti Bujqësor, edhe nga kontaktet që kam në Universitetin Bujqësor dhe në Universitetin Politeknik, që të zhvillojmë projekte sa më cilësore për malësinë e madhe, edhe për qarkun Shkodër. Mund të themi të njëjtën gjë edhe për zhvillimin e bletërisë, sepse në fund fundi bujqësia dhe bletëria janë paralel, veçanërisht në malësinë e madhe. Pa tjetër, biles do doja të thoja që këto të dyja duhet të jenë në funksion, dhe kam thënë dhe rallën e kaluar, duhet të jenë në funksion dhe në shërbim të turizmit. Blektoria është lënë totalisht pas dore, nuk e ka përmendur askush. Besoj që nuk e përmend asnjë nga biles, nuk kam dëgjuar që ta përmendi dhe ndonjë nga kandidatët. Edhe pse në tavolinë ata shtrohen pikisht tek mishi dhe gjë të tjera, po harrojnë tek ushqimet bio që kërkojnë nga malësia e madhe, biles do ndalen edhe aty. Kështu që në këtë aspekt blegtoria është një pjesë shumë e rëndësishme e ekonomisë malësorit dhe ekonomisë së Shkodranit dhe ekonomisë së fermerëve të qarkut Shkodër. Kështu që duhet kemi një qasje tjetër totalisht të ndihmojmë to, besoj është e qartë që askush, asnjë njeri nuk do të punojë në blegtori. Pikë si duhet kriju në si duhet edhe farë kjo klime që dhe tritë merë në blegtori? Subvencioni mbi krerë. Pra, nëse qeveria të ndihmon ty, të subvencionon për krerë, ti do e kesh më të lehtë që të krijosh një kope për shembull. Edhe të nxit normalisht. Patjetër që të nxit jashtëzakonisht shumë, sepse ne e dimë mjaft mirë shumica e emigrantëve shqiptar çfarë punësh kanë bërë. Me këtë punë merrat janë. Me këtë punë merrat. Një pjesë e madhe, për shembull në Greqi, në Itali apo në vende të tjera të bashkimit evropian. Sa këtu quhet pak turp, merresh me. Nuk është as pak turp të punosh. Jo, po them këtu në thosë se quhet pak. Jo, është e vërtetë që shihet si punë jo me interes. Si jo me interes, po përdorin ndonjë fjalë tjetër, jo me interes, por realisht nëse ne do japim rëndësinë e dur ushqimeve bio, ju e dini mjaft mirë, vinë malësitë madhe nga gjithë Shqipëria, thjesht dhe vetëm për të ngrënë një drekë. Nëse ne do japim rëndësinë e dur, madje edhe duke ngritur çmimet e këtyre produkteve, por që produktet të jenë bio, jemi bindur që një periudhë jo të gjatë kohore, ne do marrim një zhvillim të jashtëzakonshëm edhe blegtoral dhe krijimin të këtyre fermave. Pasi un kam parë gjatë këtyre ditëve në përfshatrat e malësisë madhe kam parë një le të themi kapacitet të jashtëzakonshëm për të zhvilluar në këtë aspekt. Mjafton që këto persona të ndihmohen, t'ju jepet një dorë, nuk kanë nevojë që gjithë shteti të jetë në shërbim të tyre, por një dorë e vogël edhe i ndihmon jashtëzakonisht shumë këto njerëz që ta zhvillojnë këtë sektor. Ndërkohë që me qënë se jemi pikish në këtë litë të zhvillimit të malësisë madhe në këto dy problematika, krasë saj gjithmonë thuhet, mbetet, prioritet edhe turizmi. Sepse të gjitha këto bashkë janë të lidhura njëra me tjetrën dhe me gjitha normalisht ne kemi thënë dhe herë tjera që turizmi në malësinë e madhe ka shtepinë e vetë, nëse mund të themi kështu. Por ndryshe nga qeverisja e rilindjes, si e mendon pësuja, PD-ja, pikërisht zhvillimi i turizmit jo thjesht malor, sepse në fund fundit shumë zhurmë bëhet për disa bujtina që ngrihen vetë personat e tjerë. Por sa, pa themi, është përgatitur infrastruktura,
për t'i shëbyr t'i turizmi, veçanërisht tek energjia elektrike, tek jo rrugët thjesht kombëtare, por tek ato rrugët në përshata, ku njerëzit duhet të dalin të shijojnë natyrën e mënyrë veçantë Alpët e Marësisë Madhe të Shqipërisë. Realisht, unë do doja të vija theksin tek zhvillimi i turizmit. Për ne është shumë e rëndësishme që këto bujtina të vogla, pasi në këtë mënyrë mund ta zhvillojmë turizmin. Ne nuk kemi investime të mëdha, të cilat të ndërtojnë resorte të mëdha dhe të ketë një zhvillim të tillë të turizmit, por ne kemi bujtina të vogla. Dhe shumë mirë mund ta shfrytëzojmë që këto bujtina të vogla të kooperojnë me njëra tjetrën, të punojnë me njëra tjetrën, të krijohen këto agjencitë e vogla të cilat të ndërlidhin këto bujtina. Dhe në këtë lloj mënyre, sepse besoj e keni parë edhe ju shpesh që vijnë shumë turista dhe nganjëherë edhe për shembull ja për rastin në Lëpush shpesh herë nuk kam mundur gjej vend për të ngrënë për gjatë drekave pasi është plot. Por ndërkohë ndoshta ka shumë bujtina të cilat kanë nevojë dhe për shkak të mungesës së informacionit nuk le të themi nuk punojnë as sa duhet. Atëherë çfarë mungon këtu? Këtu mungon një kooperim, krijimi një agjencie të vogël që të ndihmojë le të themi këto bujtina që të promovohen sa më shumë, dhe nëse një turist vjen tek një bujtin, edhe le të themi ajo bujtin është plot atë ditë të diel, pasi normalisht ka lëvizje shumë të madhe, ai të arrijë që të shkojë tek një bujtin tjetër. Pra, ky kooperim midis këtyre bujtinave të vogla do bëj që ne le të themi të kemi një zhvillim të qëndrueshëm, jo vetëm për 2, 3 apo 4 bujtina, por për gjithë fshatin për shkak. Këtë e thash për Lëpushën, kjo do të jetë për Vërmoshin, për Tamarën, për Bogën, për Razmën, pra për gjitha fshatrat të cilat ne synojmë të zhvillojmë në turizmin malor. Përveç kësaj, ju përmendët edhe më përpara, ne do duhet të synojmë kryesisht zhvillimin e turizmit malor 365 ditor. Kur flas për turizm malor 365 ditor, flas edhe për turizmin dimror në fshatrat tonë. Për shembull, un kam dëgjuar problematika, banorët e Vërmoshit kërkojnë që rruga të rri hapur gjatë 365 ditëve. Nuk rri e hapur. Biles thonë që ka dhe tendenca për faktin sepse ajo rrugë nuk mbahet e pastruar. Atëherë çfarë duhet të bëjmë ne me stadion? Jo me stadion, por taksat qytetarët i paguajnë. Rruga duhet të rri e hapur. Bashkia shpenzon para për të hapur dhe për të mbajtur hapur atë rrugë. Pse nuk mbahet hapur? Në mënyrë që ato bujtina të zhvillojnë ekonominë e tyre jo vetëm gjatë 3 muajve të verës, por gjatë edhe 3 muajve të dimrit. Njëtën gjë mund të flasë edhe për fshata tjerë si puna qafëstore, për shembull. Pavarësisht se ajo është shumë e vështirë si problematikë, por mendoj që Vërmoshi nuk është as pak e vështirë për të mirëmbajtur do që të jetë e hapur gjatë 365 ditëve. Përveç kësaj, ne kemi një vijë bregliçenore të jashtëzakonshme. Gjatë kohëve të fundit besoj kemi patur disa biznese me pikatore të cilët kanë zhvilluar ekonominë e tyre duke ndërtuar edhe duke investuar në vendin e tyre. Mendoj që unë uroj edhe shpresoj që ato biznese të ecin sa më mirë, por do doja që të shija edhe më shumë biznese të tilla. Pse jo që ta zhvillojmë gjithë vijën bregliçenore? Realisht besoj që jeni informuar, por edhe unë po ju informoj. Via bregliçenore që i takon pjesës Marësisë Madhe është ndoshta pjesa më e diskriminuar në veçantë për investimin në infrastrukturë. Dhe pikërisht për sa kohë që mungon kjo lloj infrastrukture, nuk mund të presësh të kesh edhe një zhvillim të turizmit liçenor, për më tepër kur bëhet fjalë për mungesën e rrugëve, pse jo edhe për mungesë të energjisë elektrike pikërisht në bregun e liçenit disa pika që unë edhe për jetë kujtesës të gjithë të rishikuzve, madje edhe në kohën e shumë më hershme, Sterbeqi dhe pjesa tjetër në lagjën sulme të qytetit Kombëtar kanë qenë dy pika atraktive krahas Shirokës. Dhe kur sot ato kanë mbetur në arrest, ndoshta pikërisht nga kjo mos kujdesje ose mos interesim, pse jo, nuk më thejë me dashje, por duke u renditur në rrall për investim me vonesë. Është e vërtet. Është një problematik që unë e kam hasur gjatë këtyre takimeve dhe prandaj kam menduar ta shpreh. Ne duhet të kthejmë fokusin tek ky zhvillim. Është shumë e rëndësishme që ne këtyre zonave t'i krijojmë gjithë infrastrukturën e nevojshme për të zhvilluar. Personat të cilët kanë prona në përgjatë bregut të liçenit nuk kanë nevojë për gjë tjetër, mjafton që të kenë infrastrukturën e nevojshme dhe gjithë zhvillimin e bëjnë ato pastaj.
Problemi është se këtu nuk ka qenë në fokus kjo gjë. Besoj gjatë tyre viteve, keni parë, janë shpenzuar para realisht nga bashkia Malsis Madhe, dhe e kam thënë dhe rallën e kaluar. Sa eficiencë kanë këto investime? Le të ndalemi një herë tek eficienca e këtyre investimeve. Mendoj që do ishte më eficiente që ne të kthejmë fokusin drejt këtij lloji zhvillimi. Pasi ky lloj zhvillimi pastaj sjell atë turizmin 365 ditorë që ju thashmë përpara. Që ne kemi gjitha mundësitë dhe gjitha hapësirat për ta zhvilluar. Kështu që në këtë aspekt mendoj që është shumë e rëndësishme që të rikthejmë atë që thatë edhe ju, fokusin tek via bregliqenore, edhe të ndërthurim një zhvillim të turizmit jo vetëm malor, pasi ne kemi mundësi ta zhvillojmë turizmin, siç e thash edhe më përpara, për gjatë 365 ditëve me zhvillimin e turizmit kulturor, me zhvillimin e turizmit malor dhe me zhvillimin e turizmit bregliqenor. Duke ndërthurur këto të treja, besoj që për ne bëhet më e thjeshtë, jo vetëm për të jetuar në Malsi të Madhe, por për të zhvilluar një ekonomi të shëndetshme gjitha familjet e Malsis Madhe, dhe mos kemi nevojë jo vetëm që të emigrojmë, por përkundrazi, qytetarët të ndihen mirë që jetojnë në këtë vend që realisht është një vend i bekuar. Seket turizmin kulturor, që unë do të ashtoj kulturor dhe historik. Paris vërtetës në gjitha llojet e qeverive, Ministria e Kulturës është cilësuar si ndërsa si Ministria e Dorës së Tretë. Madje unë do të ashtoj që për rreth 8 vite në pushtet partisë, një herë unë kam pa Ministrën e Kulturës të gdelë të klogu i bjeshve, dhe atëherë, naturisht, jo thjesht për të përcjellë mesazhin për zhvillimin e kulturës, por në fund funi thjesht për bërë ndoshta pak edhe fushat. Gjithsesi, tek turizmi kulturor dhe historik, si në çdo lloj turizmi tjetër, edhe këtu mungon infrastruktura. Edhe pse ne kemi realisht një pasuri, do thonim, në më të veçantat që mund të kenë treva të tjera shqiptare. Por mungon plotësisht infrastruktura për të patur një turizëm realisht kulturor dhe historik. Nëse bën fjalë, që nëse të vijë një turist, ne vetëm mund të qojmë në male, ku i dhe themi kjo është shpella, kjo është ajo, asë një loj identiteti tjetër në Malsinë e Madhe nuk mund gjesh, për më tepër, kur ne kemi të sekullë dhe herë tjera, po kujtojmë vetëm shpinë e barktarëve të Çunëmurës, edhe ajo ka metur, po thuj një ngërhin, gjithçka pra këtu mungon. Mendonin që da ketë letë partijë demokratike nesër për të fjedhur, për të këthyrë në identitet, se s'po themi për të qurë në rësine kërkuar. Unë mendoj që fillimi që duhet, pra gjëja parë që ne duhet bëjmë, është që këto vlera ne t'i përmëvojmë. Qita këto që ju përmëndët, por edhe të tjera, i kam përmëndur dhe rallën e kaluar kur isha këtu. Së pari ka munguar përmëvimi. Për ne është shumë rëndësishme që të krijojmë një agjenci, nuk e di, ndoshta është edhe në Bashkinë e Malsisë Madhe, mund të jetë edhe një drejtori e cila mund të merret me këtë pjesë, por ne nuk e kemi promovuar. Ku duhet promovuar kjo? Kjo duhet promovuar nëpër media, nëpër mediat lokale, nëpër mediat qendrore, nëpër mediat kombëtare, duhet promovuar zhvillimin e turizmit kulturor. Pasi unë mendoj që turistët që vinë për të parë këto, le të themi, ose për të zhvilluar këtë lloj turizmi, ato nuk e kanë problem ndoshta edhe për infrastrukturën. Pra ti në rradh të parë bëj punën tënde kryesore si një përfaqësues politik dhe angazhoju maksimalisht që ti promovosh këto vlera. Gjëja e parë që duhet bësh është ti promovosh. Nga këtu nis kjo. Edhe nëse ti do i promovosh, edhe nëse një turist, se mund të qelloj që të vijë edhe një ministër ta shohë. Nëse një turist shkon tek shtëpia që thatë ju për shembull, ose shkon tek një kala ose shkon diku tjetër, e shën çfarë gjendje është, ndoshta thot e di çfarë, vendoset përpara përgjegjësisë dhe thot le të japim dhe le ta zhvillojmë dhe le ta rindërtojmë apo rikonstruktojmë një godinë të tillë apo një kala apo varet se çfarë gjë po flasim. Mungesa aspekt po ndërroj. Mungesa në radhë parë e një muzeumi për mua është katastrofale. Është vërtet. Nëse ne sot bëjmë fjalë për ta çuar zhurbetën shqiptare në UNESCO. Është vërtet. Dhe vinë profesorë UNESCO-s dhe të kërkojnë në muzeum, sepse aty do të drejtohet pikë së pari. Duhet ta shoh xhubletën origjinale, ne duhet vetëm shkojmë kërkojmë në shtëpi ato plakat dhe themi të lutem ma gjejnë xhubletën sa ta shohin ta njerëz. Pra kur ne skemi këtë, çfarë duhet kërkojmë dhe çfarë duhet bëjmë nga identiteti jonë? Pikërisht. Ktu është koncepti që duhet të shuhet diçka. Por nëse edhe promovimi është drejt ajo që thatë ju, promovimi vjen duke krijuar edhe duke ndërtuar një muzeum, po muzeumi nuk është thjesht i godin, po do shumë
punë, do shumë kohë dhe do njerëz të cilët e dashurojnë dhe e duan traditën dhe historinë e vendit tonë për të marrë me këtë pjesë dhe për të zhvilluar këtë sektor i cili unë mendoj që është shumë i rëndësishëm dhe do jetë një krah shumë i fort i zhvillimit turistik të përgjithshëm në Malsinë e Madhe. Ndërkohë që themi sërish tek të rinjtë, por jo në fokus siç citum më pak më përpara, por po themi një këndështim tjetër. Të gjitha janë në funksion të kësaj që ne diskutuam për turizmin, për zhvillimin e bujqësisë, për zhvillimin e lojtorisë e tjera. Sa mendoni që ka në kohë që dhe Malsinë e Madhe të ketë një shkollë profesionale që të rritë tashmë të mësi e në thjesht të shkojnë vratë në Universitetin e Shkodrës, të marrë një diplomë juridiku dhe në fund fundit të kthehen që të mos punojnë as kamarierë? Unë mendoj që arsimi profesional është thelbësor në krijimin e një shoqërie e cila të punojë dhe të jetojë, le të themi, në mënyrë dinjitoze. Përgjatë këtyre viteve, kanë bërë sikur kanë ndërtuar disa shkolla profesionale, unë nuk i kam parë se janë shumë efektive, se realisht gjatë fillimit të mandatit të parë të Partisë Socialiste, është u investua, u promovua jashtëzakonisht shumë arsimi profesional, por ky promovim, ky investim ngeli thjesht në letër dhe nuk u vazhdua më tej. Kështu që përgjatë kësaj periudhe kam parë që ka patur një anashkalim total të këtij sektori. Partia Demokratike vë theksin jashtëzakonisht shumë në, le të themi, promovimin e arsimit profesional, por sidomos edhe në kurset e përgjithshme, jo vetëm për studentët që mund të jenë për shembull ato të shkollave të mesme, por edhe për persona të cilët mund të kenë një moshë 30 deri në 35 vjeç, që të mësojnë gjuhën angleze, biles do ketë kurse dhe nga institucionet më dalluara të bashkimit Europian të cilat do i ofrojnë to që në bashkëpunim me Partinë Demokratike kanë bërë biles edhe disa programe për persona deri në 35 vjeç në mënyrë që të mësojnë gjuhën e huaj. Gjuhën angleze kryesisht, pasi ne e dimë mjaft mirë, duke qenë se në fokus tonë është zhvillimi i turizmit, ne premtojmë dhe besojmë që zhvillimi i turizmit do jetë nga 8% në 10% të ekonomisë totale, sot për sot është 8% e ekonomisë Shqipërisë, ne duam të qëjmë në 10%. Sot për sot kemi 20.000 të punësuar në turizm, ne duam të qëjmë në 80.000. Qëfar do të thotë kjo? Si mund të qëjmë këto tri? Pra, si mund të qëjmë punësimin nga 20.000 në 80.000? Këto mund të qëjmë vetëm e vetëm duke i tajnuar punojësit, por jo vetëm ato që janë në moshën 18 ose 14 dhe 18 vjeç, po dhe pjesën tjetër, pasi papunësia e madhe të këtë rinjt nuk është vetëm në një moshë 18 deri në 22 apo 23 vjeç, por është deri në moshën 35 vjeç. Kështu që për gjithë këto të rinjt, Partia Demokratike ka menduar që të ofrojë kurse trajnimi të ndryshme, falas, në mënyrë që ato ta gjejnë veten në ekonominë, ta gjejnë veten në shoqëri, edhe të zhvillojnë një punë kryesisht duke patur si fokus turizmin dhe zhvillimin e turizmit. Gjatë takime që u kanë organizuar kudo në fshatet e Malsinë së Madhe, por natyrisht edhe në qytetin e Koplikut, ndonjë kërkesë ndryshe nga ato që ne citojmë deri tani, nga qytetarët, nga votuesit, ju ka mbetur disi ndryshe në kujtesën tuaj? Ne po them ndonjë kërkesë e veçantë. Në përgjithësi, kërkesa më shpesht ka qenë, se po e them hapur, mos u bëj si këto që kanë qenë deri tani. Edhe më ka prekur shumë, them të drejtën. Madje kam bindje të kam motivu. Patjetër, ndërkohë që më ka prekur sepse kam parë arsyen kryesore sepse kanë emigruar këto trinj. Nuk kanë parë asnjë lloj shpresë tek politika. Dhe në momentin që kam shkuar përpara tyre, ato më kanë parë si një shpresë. Më kanë motivuar jashtëzakonisht shumë, por ndërkohë më kanë vendosur edhe përpara një përgjegjësie të jashtëzakonshme. Sepse mendoj që mbaj peshën jo vetëm si Aldo, si kandidat i Partisë Demokratike, por mbaj peshën edhe si një i ri që po kandidon. Dhe në momentin që unë të gaboj ose të vazhdoj si është vazhduar deri tani në qeverisje, mendoj që pastaj do zhgënjej jo vetëm familjen time, jo vetëm rrethin tim, por zhgënjej gjithë ato të cilët po mbesojnë të përgjatë saj për ju dhe. Kështu që kam një përgjësi të jashtëzakonshme, ndërkohë krahas kësaj edhe një motivim të jashtëzakonshëm për të bërë një punë të mirë
realisht të mirë për vendin tim. Pra duket pas ka qenë dhe një këshillë vlefshme për ju pikrisht edhe kjo kërkesë që votuesit të ndajnë. Tregon shumë, realisht tregon shumë kjo. Kjo lloj forme, kjo lloj mënyre se si më janë drejtuar i përmbledh të gjithë. Të gjitha. Të gjitha. Ndërkohë që gjatë fushatës elektorale ne ju kemi pa së bashku me kandidatin tjetër dhe drejtuesin e degës vendore herë së bashku dhe herë veçmas. Sa keni ndier, po themi, kënaqësinë që keni qenë në krah të kandidatit tjetër, numri 3 PD zoti Leon Alikaj. Dhe natyrisht sa keni vërsur që ndihet mirë ai me ju. Dhe që pak ishtë kështu, jo shumë e letë për gjithë. Unë besoj se ai duhet ndihet shumë mirë në krah me mua. Jo me mua si Aldo, po me një të ri. Edhe unë e vlerësoj eksperiencën e zotit Lika në politikë, pa tjetër, por jemi dy kandidaturat të cilat realisht ofrojmë gjërat të ndryshme, unë vinë nga bota akademike, a i vinë nga bota biznesit, besoj që ne të dy si kandidat do marrim ato, do marrim vlerësimin ton nga elektorati, pasi gjithë se cili ofrojmë diçka të ndryshme, ndoshta edhe mund të në gjërat cilat unë nuk mund t'i bëj, ose nuk mund t'i ofroj, i ofron kandidatit tjetër. Kjo besoj mund bëj që ne të kemi një rezultat shumë të mirë në total të partisë të degës partisë demokratike në zgjedhjet e 25 prillit këtu në Mersinë e Madhe. Nuk e di, nuk kam pandu e po themi replikë si që jemi mësuar të që se spethem ndryshë të shojnë. Mes ju si kandidati partisë demokratike dhe kandidatit rival, zoti Sterkaj, më shumë të ka qenë në mes zoti Sterkaj dhe zoti Likaj. Pse ky? Jo, unë kam patur replika. Nuk është se s'kam patur replika, por replikat nuk kanë qenë... S'kan qenë shumë mediatike. Jo, nuk kanë qenë ndaj, jo, nuk kanë qenë ndaj zoti Sterkaj. Unë, kur kam hyrë në politikë, i kam vendosur një synim kryesor vetes, që ta ndryshoj këtë lloj mënyre komunikimin politik. Dhe ju thashë dhe më përpara, gjithë edhe kjo intervistë që ne po bëjmë këtu. Replika e jashtëzakonshme ishte me mënyrën se si zoti Sterkaj eshte politika. Kjo është mënyra se si bëhet replikë, mendoj unë. Kjo është mënyra se si ne duhet të replikojmë me njëri tjetrin. Kjo është gjeta jote për të replikuar dhe për të treguar kështu replikoj unë me zotin Sterkaj, kështu replikoj me qeverinë e drejtanishme. Kjo është mënyra, ne duhet ulemi të flasim me argumente, ne duhet ulemi edhe të flasim shtruar për gjitha problematikat dhe gjithë secili t'i japim mendimin e tij. Nuk mendoj se si edhe asgjë pozitive, si kur themun sonte, zoti Sterkaj këshu, ashtu, këtej, andej. Nuk mendoj se si ndonjë gjë pozitive. Ama besoj që e dini mjaft mirë që gjitha këto problematika kanë ardhur si pasoj e personave të cilët kanë drejtuar politike në Malësitë Madhe. Dhe kjo, besoj, është replike mjaftushme. Normal. Nërkohë që jo shumë ditë largë, më përparën, në atë karri që në ju ka qenë zoti Sterkaj, iftuar në emision e Fjala për ju. Dhe veshëm si tjerëve, tashme ne kemi bërë riber publike, a e përmtoj publikisht që në mandatin e arshëm, gjithmonë nëse fiton partijet socialiste, do të nërtojt me kontributin e ti duke lupuar të qeveria dhe të natër tjerë, një kompleks sportivo kulturor në qytetin e kompliku që do të përshin gjithë ato kërkesa dhe dëshira që ka komuniteti Ardars i Mersinës Madhe. Nëse ndodhë kjo, ju do të falenderonit? Pa tjetër. Pa tjetër që do të falenderoja. Gjithkusht që bën një pun të mirë për vëndin tim, për Mersinën e Madhe, unë do të falenderoja. Por ama, nga ana politike, unë do jemë për balti. Në sensin që nësa i kam kompleks, nuk do bëhet i plot, pa tjetër që unë do të kritikoj për disa gjëra, por edhe për ato investime që janë bërë gjatë tyre viteve. Pa tjetër që duhet falenderuar. Gjithse cili ka kontributin e ti. Unë mendoj që duhet të heqim, e kam thënë dhe radhën e kaluar, ne duhet të heqim këtë vuajtjen e vitit zero. Pra që çdo gjë fillon se erdha unë. Jo, zotri, jo. Unë do jam 4 vite, jam 8 vite, jam 12 vite, po pas me do vit dikush tjetër. Edhe duhet vlerësuar puna që është bërë, pa tjetër që edhe ka jashtë zakonisht shumë problematika, por gjithse cili duhet të vlerësoj atë që është bërë deri tani, edhe nëse bëhet një punë mirë, unë pa tjetër që e falenderoj me shumë knesi. Si zotin Sterkaj, si zotin Lika, si këtë tjetër që do ishte që do të bëndë një punë të mirë. Ndërkohë ju vetë personisht, me fitore në partijës demokratike, do të oblikoni, do të keni mundësin të trukisni në dyrët e zotit Basha, kish për të realizuar një projekt të tilë? Pa tjetër. Pa tjetër që do bëj maksimumin tim. Unë edhe përgjatë saj për ju dhe kam qënë kontakt me zotin Basha,
Kontakti normalisht që ka qenë i shkurtër, me anë të mesazheve dhe telefonatave të shkurtra, por kam kontaktuar me të për problematika të ndryshme, bile se është edhe një problematikë të cilën këtu nuk e kemi përmendur. Është një problematikë që do doja ta shtroja pak minuta. Në qarkun Shkodër ka mbi 3200 hektar të mbjellura me gështenj për shembull, që unë e kam diskutuar me banorët e ndryshëm edhe në universitet, sepse ka një problem të jashtëzakonshëm me një smundje e cila po shkatron këtë plantacione. Dhe ndërkohë unë kam biseduar edhe në universitet me kolegët e mi profesor dhe kemi biseduar për mënyrën e zgjidhjes dhe është një zgjidhje e cila është implementuar në Itali. Gjatë kësaj periudhe kam kontaktuar me zotin Basha dhe kam marrë edhe aprovimin e tij që ne do bëjmë maksimumin nesër pas nesër në qeverisjen e Partisë Demokratike për ta zgjidhur këtë problem. Pra thjesht dhe vetëm për të implementuar atë që po implementohet në Itali momentalisht. Ky është një problem që nuk është vetëm në Shqipëri, është edhe në vendet e rajonit, por ama është një problem i jashtëzakonshëm për ato zona të cilat i kanë si resurse të jashtëzakonshme. Për shembull, mund të them që zona Pultit, zona Reçit ka plantacione të shumë të mëdha, me qindra hektar, të cilat nëse nuk vihet dorë, do shkojnë drejt shkatërimit. Përveç kësaj, unë i kam kërkuar për shembull zotit Basha dhe doja kërkoj, e kam kërkuar edhe në tavolina tjera, që ne si qarku Shkodër, ne kemi një domosdoshmëri të jashtëzakonshme. Nëse ne duam të zhvillojmë turizmin, nëse një nga Tirana apo nga Durrësi do të vi si turist në Malsinë e Madhe, do bëhet më thjesht për të nëse do ndërtohet rruga Shkodër-Tiranë, ndjes. Autostrada Shkodër-Tiranë. Unë ja kam kërkuar, doja kërkoj me ngulm që një investim i tillë të bëhet, edhe sepse është unë besoj që vetëm shpresë, e vetëm parti e cila mund të realizojë, pasi nuk është përmendur nga asnjë parti tjetër, është Partia Demokratike dhe mendoj që edhe ja ka borx gjithë Shqipëria Shkodrës, e jo më Partia Demokratike, që ta bëjë një investim të tillë, pasi po bëjë një investim të tillë gjithë ky zhvillim i turizmit që thamë më përpara, apo edhe bujqësisë, merr një vrull të jashtëzakonshëm. Gjatë kohës Partisë Demokratike janë ndërtuar rruga e Elbasanit, është ndërtuar Fieri, është ndërtuar rruga deri në Vlorë, pra autostradë, ndërkohë Shkodra ka ngelur pa ndërtuar. Pavarësisht se mbrapa ndoshta u mbyllën me qeverisjen e Partisë Socialiste, por si projekte janë zhvilluar dhe të nderuar në kohën e Partisë Demokratike. Kështu në këtë aspekt, ky ka qenë fokusi kryesor i kontakteve që kam patur, por unë kam bindjen e plotë që do kem derën e hapur për gjitha këto projekte për të lëbuar dhe për të bërë maksimumin tim. Edhe nëse zoti Sterkaj do e bënte një kompleks të tillë siç e thash ti, unë do e falenderoja, por besoj që pas 25 prillit zoti Sterkaj si deputet opozitar mund të lëboj maksimalisht, por si deputet i qeverisë do jetë ose si deputet i opozitës do jenë të tjerë të cilët patjetër që një investim të tillë do bëj maksimumin gjithë secili nga ne, edhe unë në peshën time, për ta sjellë një investim të tillë në Malsinë e Madhe. Gjatë tërë ditëve, ka zera që në qarkën e Shkodrës nuk po e propozojnë në Malsinë e Madhe, ka indicje për shitblerje votave. E keni vënë, e keni dëgjuar, dhe nëse po, a duhet kundërshtuar a kjo, apo fund-fundit, pse jo, dhe vota është një provë në qytetarë, mund të çojë ku do. Unë thash, pak sa dhe radhën e kaluar, shitblerja votës nuk po ndodh vetëm dhe vetëm duke dhen 50.000 lek, apo 100.000 lek për një votë. Shqiblerja e votës ka filluar që me këto punësimet sezonale që po bëjnë këto. Praktikisht, gjitha këto punësimet sezonale janë shqiblerje votë, fatkesisht. Edhe këto kanë ndodhur, edhe po ndodhin dita ditës. Mendoj që shqiblerja votës ka sjell një, le të themi, është një mënyrë dëshpëruese e atyre që janë pushtet për t'imbajtur të nënshtruar elektoratin e tyre, e para, ndërko për atë të cilin e shet votën, dhe to që nuk është i varfër nga ana ekonomike, por së pari është i varfër në mendësi. Sepse me atë votë të shitur, a i po merr peng edhe 4 vitet e tjera, jo të vetat. Letë mos mendojnë për vetën e ti, letë mendojnë për fëmijën e vetë. E ditë që vota ka marrë një sens totalisht tjetër për gjatë kyre viteve, dhe janë munduar madje edhe me cinizëm ta zhvlerësojnë votën. Fatkesisht, është zhvlerësuar goxha, fatkesisht. Unë sot jam këtu
për të thënë gjithë secilit, prej qytetarëve të Shkodrës, të Malsis Malle, të Pukës, Vaudejës, vota është e shenjtë, është e vetmja mënyrë me anë të secilës ti i kërkon llogari një qeveritari për gjatë 4 viteve të kaluara dhe ti jep shpresë vetes tënde për ekonominë tënde të familjes tënde për 4 vite të ardhshme. Kështu që unë mendoj dhe e besoj që vota është një ndjeshmëri dhe duhet të jetë shumë e lirë. Unë edhe gjatë këtyre ditëve kur kam takuar qytetarë të ndryshëm, jam prezantuar dhe kam thënë unë jam Aldo Gega, jam në listën e Partisë Demokratike, kam numrin 10, përfaqësoj të rinjt, mendoj t'i përfaqësoj, mendoj që do jem një zë i fortë i tyre. Nëse ju e ndjeni, nëse ju mendoni se tek Aldo ja shihni veten tuaj për të rinjt, nëse ju mendoni se tek Aldo ja shihni djalin tuaj për moshën e baballarëve të mi dhe e prindërve të mi, nëse mendoni se ju shihni nipin apo mbesën tuaj për moshën e ngjyshërve të mi, atëherë jep janë i votën Aldos. Nëse ju mendoni se kandidatët të tjerë i kanë këto cilësitë që i kërkoni, pra në pikë pari kërkoni të gjeni tek një kandidat vetveten tuaj, problematikat tuaja edhe pasqyrën tuaj. Dhe në këtë lloj mënyre besoj që ne do e çojmë votën aty ku duhet. A mendoni se mund të tjetërsohet vullneti i votuesve? Gjithmonë po flasim Malsinë Malle çakun e Shkodrës, pra mund të ketë raste të shpërdorimit të votës duke abuzuar komisionerët si siç ka ndodhur jo rrallë. Dhe a keni këtë frikë, pikisht ju? Unë nuk e kam fare këtë frikë. Me ndryshimet të kodit zgjedhor, ne e dimë mjaft mirë që 10% e kutive që do numrohen në Malsinë Malle për shembull, 10% e tyre do shkojnë dhe do numrohen në komisionin qendror të zgjedhjeve. Dhe nëse do dalë një ndryshimi më i vogël, atëherë ato komisionerë do shkojnë në burg. Kodi zgjedhor është mjaft i qartë. Unë se kam fare atë frikë. I ftoj gjithë qytetarët të votojnë për ndryshimin dhe ta dinë të sigurt që ajo votë do numrohet si për kandidatin e 12, si për kandidatin e parë. Edhe kam besim që këtë rallë tjetërsimi i votës nuk do ndodhë. Pasi janë gjitha mekanizmat e duhur, ligjor, që ky tjetërsim të mos ndodhë. Po këto mekanizmat tjera që trumbetojnë në media, grumullimi i kartave të identitetit, apo edhe mënyra tjera të natyrës që manipulohet me votuesit duke transportuar me furgona të natyrë. Grumbullimi i kartave të identitetit më shumë ka qenë një formë presioni ndaj qytetarëve, pasi ti nëse ti bën fotokopi një karte identiteti, çfarë do të bësh ti atë? Ne e pamë mjaft mirë me këto patronazhistat, në këtë rastin që ndodhi, ne e pamë mjaft mirë ato i kanë gjithë dhënat. Dhe dhënat i kanë marrë nga Albania, pra nuk është se kanë nevojë të marrin kartën tënde të identitetit. Ato i kanë gjithë dhënat, i kanë nga Albania, i kanë nga AKSHI, nga Agjencia Kombëtare e Informacionit. Kështu që kjo ka qenë thjesht një formë presioni, për të thënë ty që e kam kartën tënde të identitetit, por e çfarë se ke fotokopi? Si thua, njësinë. Për të krijuar njësinë sikur un jam duke të kontrolluar. Po a ka më turp se në vitin 2021 të krijohen metoda të tilla? A ka më turp se akoma në vitin 2021 të ndërtohen skema të marrjes së votës? Un për këtë jam në politikë. Për të ndryshuar pikërisht të mendësi. Nëse një person sonte që më sheh, sheh tek Aldoja, një politikan të përgjegjshëm, një politikan të ri i cili sjell një frymë të re, atëherë le të më japi votën. Unë kurr nuk do përdorë 1001 skema, 1001 presione, të cilat janë bërë edhe nga politikan të ndryshëm të Partisë Demokratike, ndoshta vite më përpara. Por që kryesisht gjatë këtyre 8 viteve kemi parë lloj-lloj skemash, lloj-lloj mënyrash. E për çfarë? Nëse unë jam deputet, nesër pas nesër, nëse unë jam kryetar bashkie nesër pas nesër, mua do të flasi puna, çfarë nevoje kam që të vi ty të kërkoj votën? Ta them me ngulm të ta kërkoj votën apo të fus 1001 lloj makinacione që të kërkoj votën tënde? Jam ky që jam. Kam këtë ofertë politike, kam këtë mënyrë të bërit politik, nëse ju gjykoni që Aldoja është i duhuri, le të më votoni. Më votoni. Nëse ju gjykoni që Aldoja nuk është i duhuri, atëherë edhe unë protestoj veten time. Normale. Atëherë ndërkohë që tashmë edhe minutat kanë ecur dhe kemi shkuar drejt fundit të këtij emisioni. Do lind të thish një pyetje, 25 prill. Nuk po them ku votoni dhe si do votoni, se tashmë këtë dihet. Por ku dhe si do e prisni rezultatin pas zgjedhjeve? Keni menduar? Unë do e pres në selinë e Partisë Demokratike në degën e Malsisë Malle, që është turn komplik, aty do e pres edhe rezultatin, do jetë normalisht që fillimisht ne do presim rezultatin për
Për partin? Për partin. Edhe ne gjithë synimin e kemi aty. Pastaj rezultati për kandidatët do ketë një kozgjatje të caktuar, besoj të rreth një jave, por unë do jem tek selia Partisë Demokratike me gjithë bashkëpunëtorët e mi, të cilët gjej rastin të përshëndes edhe kryetarin e degës, i cili ka qenë, le të themi, jashtëzakonisht shumë korrekt gjatë kësaj fushate me të dy kandidatët. Edhe unë e falenderoj jashtëzakonisht shumë për gjithë mikpritjen atë dhe gjithë strukturat e Partisë Demokratike, të cilat më kanë ofruar të gjithë mbështetjen maksimale, si mua, si kandidat i tjetër, për të prezantuar për para strukturave të Partisë Demokratike, për të prezantuar për para qytetarëve të Malësisë Madhe. Dhe për këtë arsye, unë gjej rastin t'i falenderoj jashtëzakonisht shumë. Në fakt, ju keni cituar dhe herën tjetër kur ishim së bashku në emision. Po, për ju, në mënyrë të veçantë, Partia Demokratike në Malësisë Madhe do të jetë fituese. Dhe kjo ka rëndësi gjithmonë sipas jush. Keni lëkunje në këtë mënyrë, apo keni një besim pak më tepër se do fitoni diçka më shumë? Unë kam shumë besim që që këtë rallë, qytetarët nuk do votojnë si më përpara. Oferta që Partia Demokratike ka bërë që qytetarëve është një ofertë e plot, është një ofertë që i përfshin të gjitha, është një ofertë që besoj që gjithë secili mund ta gjejë vetë veten, siç e thashë më përpara, edhe kam bindje që Partia Demokratike në Malësi të Madhe do dalë forcë parë. Atëherë, duke them, të përcjellësh mesazhin tan edhe një herë për gjithë votuesit e Malësisë Madhe, por edhe çfarë për Shkodër, çfarë do të thoshe pikërisht në prag të datës 25 prill gjithë atyre që do votojnë Partinë Demokratike dhe Ardo Gegen? Unë do doja t'ju thoja gjithë qytetarëve që në datën 25 prill të dalin të votojnë. Është thelbësore të ushtroni të drejtën tuaj si qytetar për të votuar, ku unë sot si kandidat ju bëj thirrje që të votoni për ndryshimin. Pa tjetër, në listën e Partisë Demokratike ka njësër figurash nga i pari deri tek i 12-ti, dhe nëse ju e gjeni veten tuaj tek Aldo Gega, juftoj të votoni për Partinë Demokratike në numrin 9, dhe në listën e Partisë Demokratike juftoj të votoni edhe për Aldo Gegën. Unë ju falenderoj shumë të gjithë qytetarët që më kanë pritur për gjatë këtyre ditve, edhe që më kanë mbështetur jashtëzakonisht shumë. Atëherë dhe unë ju falenderoj juve që ishit sonde e pranishëm me mua në emisionin Fjala për ju, dhe natyrisht ju uroj të deni faqebardhë, natyrisht si parti dhe ju si kandidat. Dhe herë suksese me datën 25 prill. Faleminderit. Ju faleminderit shumë. Natën e mirë. Natën e mirë.